Bujari për bujarin. Kushto e ka pagzuar koncertin e ti të 7 recital mjeshtri maf i këngës populore qytetare shkodrane Bujar Qamili. Skena teatrit Migjeni është ndezur në ritmet e bukura të këngës qytetare, një koncert ndryshe, pasi mjeshtri maf kishte vendosur që të ardhurat të shkojnë për shtëpinë e fëmijës Shkodër, në një sallë të tembushur nga Ardashës. Nuk munguan mysafir të shumë, si këngëtarët Eli Fara, Artiola Toska, Mukades Çanga dhe humori brillant i artistëve Gëzim Kruja, Drane Xhaj, Muhamet Çekini dhe Anton Krosaj, që e bën edhe më të bukur këtë mbrëmje mes miq. Moment i veçantë ishte edhe kënga e kënduar nga vajzat e shtëpisë së fëmijës, ndërsa në sallë mysafir ishte avokati i popullit Igli Totozani. Shkodra me këtë koncert dhe Bujari me këtë koncert, me gjithë artistët e tjerë, dhan një mesazh që ky qytet i mrekullueshëm i shëron plagët e veta me muzikë, me kulturë. Shumë emocione, falenderoj të gjithë spektatorët që ishin sonte në sallën e teatrit Migjeni, por në veçanti një përshëndetje, një përgëzim shumë të madh. E dua ta bëj për avokatin zotin Igli, i cili nga Tirana erdhi apo stafat në Shkodër për të ndjekur koncertin. Duhet përshëndetur për iniciativën që mori për një koncert pamirësie për shtëpia e mirës në Shkodër. Shembull për të marrë nga të gjithë artistët. Desha që të shtoheshin sa më shumë këto lloj aktivitetesh që bëjnë mirë edhe për publikun, por sigurisht në rradh të parë bëjnë për ata që kanë nevojë për ndihmë. Për dyor recitali Bujar Qamilit, i dha Shkodrës çaste të paharrueshme kënaqësie që do mbahen mend gjatë, por edhe një mesazh i bukur se si artistët mund të ndihmojnë shtresat në nevojë.